Rritet të duket se janë vetëm numra për njërin prej sulmuesve më të mirë në futbolin e Kosovës pas luftës Enis Zabergjan. 38 vjeçari që është veçuar për shpejtësi, driblime dhe qetësi para portës, ka hyrë në sezonin 22 si futbolist aktiv. Tani po luan te Mitrovica në ligën e dytë, ku ka shënuar 11 gola dhe ka asistuar 12 herë në stinorin i vjeçtor. Pasi po ndihem shumë mirë, edhe alo po më ndem me luaj, besoj se do të vazhdoj ende të luaj, besoj të kam shëndetën, do të jem në formë të mirë dhe gjithçka të shkon mirë. Në 11 klube sa ka luajtur Vushtrin, 389 Hysin, Hajvalin, Shkëndijen e Hajvalis, 300 Drenicën, Llapin, Kekun, Feniksin dhe së fund me Mitrovicën, Zabergja thot se ka shënuar më shumë se 200 gola, prej tyre më shumë se 100 vetëm në Super League. Në fakt, ky numër golash është rekord në futbolin kosovar. Kohën më të ardhë Zabergja ka kaluar të Hysi, ku ka fituar gjithçka në futbolin kosovar me Lapjanët, titullin, kupën dhe superkupën. Ishte shpallur edhe golashënuesi më i mirë në Kosovë dhe për 7 vjet ishte edhe në formacionin e vitit. Karriera ime ka qenë me Hysin, me skuadrën e Hysit që rrdihet. Ato i kam fituar gjithçka që fituar në futbolin e Kosovës. Kemi pasur një skuadër shumë të fortë ku dihet se kanë litarë më të mirë të Kosovës. Kushtet që na i ka ofru skuadra Hysit janë kanë shumë të mira për atë kohë. Kanë qenë, më nëmë e thonë, kontrata shumë të majme, deri në 30.000 euro në atë kohë. Të mirë në kontrata ka qenë shumë pagat më dhoja. Edhe gjdo herë Hysi ka pas litartë më të mirë në skuadër, si që dhjetë të gjithë e dina. Në kohën më të mirë të karierës, Vushtria si kishte oferta nga Shqipëria dhe Maqedonia, por shkaku i familjes si kishte refuzuar. Ma dje zbulon se si ka qëndruar vetëm një ditë të Laçi në Shqipëri. Kam qenë në Laç, në skuadrën e Laçit, kam nejtër vetëm një ditë ato dhe nuk kam ujtër me nejtër dhe jem këthy. Jam ikër, atje kam shkur si golashënu si maj mirë. Edhe e kom po që nuk po mëj me nejtër, jem ka një lidhën me familjen shumë edhe kjo ka qenë një problem i madhë për mua të shkoj të përvej vetën edhe jashtë Kosovës. Në vitet e fundit, Zabergja ka filluar të kryej edhe një pun tjetër krahas futbolit, thotë se është i punësuar në pun të shtetit. Kjo ka bërë që ajtë mos mund të luaj në elit, shkaku edhe i orarit. Në fundi i karierës, dhe me thonë, këto vitet e fundit e kam gjetë edhe skota, si pas që më përshtatën edhe në pun, për shkak që si zdijet, ma heret ka qenë futbolin, ma ndryshë edhe s'kemi mujtë me mbjetu vetëm për futbolit, edhe kjo një pjesë më ka më kalon pak më rapa me vitet e fundit me të luaj futbol ende në Super League. Meraku i Zabinjos është se nuk ka mundur të pranoj ofertat e Dritës dhe të Vllaznimit. Se vërtetë sonë edhe kam punuar tani, jam punësu në punë të shtetit edhe ka pas rast që më ka met peng. Në disa skuadra të luaj është se që ka qenë Drita e Gjilanit, kam pasur ofertë nga Drita edhe ashtu Vllaznimi, Gjakovës, janë dy skuadra që më kanë met peng, mirë po shka ka qenë puna që s'ka mujtër me shku në këtë skuadra të luaj. Kam pasur shumë shok, mirë po me presidentin e Hysit kam pasur shumë shoqëni të madhe në atë kohë kur ka qenë. Zabergja ka synime të qarta me Mitrovicën këtë sezon. Presidenti shumë të mirë, jeton Rikorni, ka bërë një organizim shumë të mirë, kemi një ekip do më thonë me litarë të ri edhe jena disa me prevoj. Normalisht se nëse him në ligën e parë edhe shkon që është mas mirë, të besoj se shumë shprejt këj klub do të lypë edhe Super Ligën. Vrasës i portave ka qenë edhe pjesë e kombëtarës e Kosovës. Po, kam qenë, gjithëherë kam qenë pjesë e kombëtarës Kosovës, kam qenë me Albert Bunjakun, kam qenë me Edmund Rugovën, gjithëherë kam pasë ftesën edhe kur kam qenë majri, do me thonë 21-a, të gjitha, gjithëherë kam qenë kombëtare Kosovës. Enis Zabergja nuk do t'i ndahat futbolit. Pasi të mbyllë karjerën si lojtar aktiv, ai planifikon të pajiset me licencat e UEFA-s për të njësur punën e trajnerit.